Përgatitjet për planin e punës në qendrat shëndetësore kanë nisur përpara se të fillonte sezoni turistik, duke monitoruar të gjithë vijën bregdetare të Durrësit. Këtë e konfirmon drejtori i Drejtorisë Rajonale të Shëndetësisë Kristaj Quta, i cili shprehet se për të përballuar raste të cilat janë të shumta gjatë kësaj periudhe, janë hapur 4 ambulanca të reja në Shkëm të Kavajës, në Lagjen 13, në Curila dhe një në Gjirt të Lalzit. Këto qendra shëndetësore janë në shërbim 24 orë dhe do të funksionojnë vetëm gjatë 3 muajve të verës. Durrësi ka një vijë bregdetare shumë të gjerë që shkon deri në 63 kilometra, kuptohet që përballon dhe një fluks shumë të madh turistësh, dhe për këtë, domethënë, për këtë arsye këtë vit, duke pasur dhe eksperiencën e vjetshme, janë marrë disa masa që ne konsiderojmë të rëndësishme në aspektin mjekësor. Janë hapur 4 ambulanca të reja për sezonin veror, përveç ambulancave ekzistuese, një në Shkëmbin e Kavajës, një ambulancë në zonën e plazhit tradicional të Durrësit, një në Curila, si dhe një ambulancë tjetër në Gjirin e Lalzit. Këto ambulancat kanë shërbim 24 orësh dhe janë të pajisura me mjek dhe me personel të mesëm. Gjithashtu janë furnizuar si pasi programit Ministrisë Shëndetësisë me të gjitha medikamentet e duhura për sezonin veror. Jo vetëm medikamentet, por edhe disa pajisje që janë domosdoshme, siç është një EKG, këto aparat oksigjeni apo barela për transportuar smurët. Njëkohësisht janë vendosur dhe 2 autoambulanca, të cilat qëndrojnë në gatishmëri 24 orë. Njëra është qëndron në zonën e plazhit, në plazhin tradicional, dhe mbulon pjesën e Shkëmbit Kavajës dhe Curilën duke u lidhur me telefon, dhe ambulanca tjetër qëndron 24 orë në Gjirin e Lalzit. Drejtori Huta u shpreh gjithashtu se po i kushtohet një rëndësi e veçantë kontrolleve në depot e ujit, pasi gjatë verës niveli mikrobeve është më i lartë.